protestuesit me mbiemër Zalla Darvini i kanë shkuar në shtëpi natën te shtëpia e miqve, pra tek njerëzit e gruas dhe kanë kërcënuar aty dy plaka, sepse vetëm ato kanë qenë në shtëpi dhe i kanë thënë u bët juve për të rrëzuar Edi Ramën. Policia e shtetit. Kemi një polici private te Edi Ramës apo kemi policinë e shtetit? Çfun ka policia e shtetit për të kërcënuar qytetarët në orën 1 të natës duke i thënë ju nuk do erzoni Edi Ramën? Ju mund të merreni me personazhin fjalë duke e shoqëruar, duke e thirrur etj etj, po si mund të shkonin në 1 natës duke terrorizuar? Apo qytetari tjetër Gentian Gjona, edhe ai shumë aktiv në protesta, sepse po i përmend me emra, sepse kshu ka ardhur momenti. Nuk do doja kur ti nxirrë emrat e tyre. Edhe Gentian Gjona i kanë shkuar në shtëpi te komuna Parisit ku banon. 3 herë me maska natën. Kshu do të mbahet pushteti. Kjo është mënyra për ta mbajtur pushtetin, duke mbyllur çdo zë kritik. Cilë janë qytetarë cilët në djenin time dhe edhe me pamjet që kanë nxjerrë vend në gjykatë, nuk është se kanë bërë gjë. Pse këta do të arrëzojnë në qeveri? Në fakt pa precedent penal. Absolutisht, gjithë po t'i marrësh me radhë, nuk kanë precedent penal. Dhe në rast se këta do t'i marrësh në burg, për çfarë arsye do të mbahen në burg? Sepse arsyeja që thotë gjykata është që këta mund prishin provat. Cilat prova do prishin këta qytetarë? Provat që tek kryeministria vazhdon të jetë i njëjti kryeministër, do marrin pllakat e bulevardit të kthejnë përmbys. Protesta është dinamike, ndodh aty dhe mbaron aty, apo jo? Çfarë provash do prishin këta njerëz? Pra, është absurde, absolutisht në kulturën time juridike nuk i kam komentuar kurrë vendimet e gjykatës, por të mbash sot ISO-n e Edi Ramës me urdhër të Edi Ramës për një djalë nga mamura